ndjenjën zonës, sa do të kalojmë në një temë tjetër mësimore, në pjesën gjuhësore, dhe pikërisht e mënyrat e foljes. Në këtë orë mësimore, ju duhet të klasifikoni foljet si pas mënyrës që e tregojnë me anë të veprimit. Dalloni mënyrat e foljes, të dalloni pjesoret e foljeve dhe të përdorni folje në mënyra të ndryshme. Folja. Kuptimi i asaj që shprehet nga folja mund të paraqitet për i folësit në mënyra të ndryshme, si diçka e realizuar. Ne punuam si diçka e dëshirueshme, e pritshme, pra të punojmë apo të mos punojmë. Si urdhër punoni dhe si habi punuakan. Trajtat e ndryshme që merr folja për të shprehur pikërisht këto kuptime quhen mënyra. Në gjuhën shqipe folja ka 6 mënyra: dëftore, lidhore, kushtore, habitore, dëshirore dhe urdhërore. Ndalemi te mënyra dëftore, e cila e paraqet kuptimin e shprehur prej folje si diçka të vërtetë, pra reale, qoftë ky pohim, mohim ose pyetje. Iliri po mëson, Iliri nuk po mëson, a po mëson Iliri? Pra, në këtë rast, folja është në mënyrën dëftore. Mënyra lidhore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes si diçka që e dëshirojmë ose presim që të ndodh. Po të punosh, do të fitosh. Mënyra kushtore e paraqet kuptimin e shprehur të foljes si diçka të mundshme që varet, kushtëzohet nga një veprim tjetër. Po të punojë më shumë, do ta mësoj më mirë kompjuterin. Pra, në një formë vjet një kusht, pra nëse do të punosh më shumë, do të mësoj kompjuterin. Kalojmë te mënyra habitore. Paraqet kuptimin e shprehur prej foljes si diçka të papritur që shkakton habi. Sa qen ka rritur, ju mësua keni shumë. Mënyra dëshirore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes në formë urimi ose mallkimi. Shkofsh e ardhë shëndosh, u bëfsh 100 vjeç, të raft pika. Mënyra urdhërore paraqitet me kuptimin e shprehur prej foljes në formë urdhri, kërkese, këshille. Punoni më shumë, mësoni më shumë. Pra, mënyrat dëftoria, lidhoria, kushtoria, habitoria, dëshirore dhe urdhëroria kanë forma të veçanta për kodhe veta të ndryshme të çdo numri, të cilat do t'i marrim kohët e çdo mënyre, do t'i marrim në mësimet e ardhshme. Por ndalemi tani përveç mënyrave foljore. Folja ka dhe forma të tjera foljore të pashtjelluara që mësuesja ka cituar dhe më parë. Pra, kemi folur për pjesoren e cila krijon kohët e përbëra të foljes. Format e pashtjelluara të foljeve janë pjesorja, paskajorja, përcjelloria dhe mohorja. Pjesorja, punuar, mësuar, bler, gjetur, thar, e të tjerë. Foljet kanë dhe një pjesore të shkurtuar e cila gjende duke hequr pjesores pra pashtesën. Punuar, punua, bler, ble, gjet, thën e tjerë. Kalojmë tek forma tjetër e pashtjelluar që është paskajorja, për të punuar, për të mësuar, për të marrë, dhe për cjelloria, duke punuar, duke mësuar, duke marrë. Mohorja, pa punuar, pa mësuar, pa marrë. Këto janë format e pashtjelluara të foljes. Për se cilën prej tyre do të formoni nga dy fjali të dy shtëpje me këto forma foljore të pashtjelluara. Për shembull, punuar, tek përcjelloria dy fjali që mund tjetë punuar, mësuar, pra pa folje ndimse, dhe me paskajore, përcjellore dhe mohore, pra. Këto keni detyrë shtëpie ushtrimet pas mësimit, do t'i punojmë herën tjetër në klasë. Faleminderit, kalofshi mirë.